47 vjeçari prek tona I është ekzekutuar me kallashnikov brenda një lokali në fshatin Grudere në Shkodër. Krimi I rënd ndodhi rreth orës 19:15 minuta. Një person I maskuar dhe I armatosur me kallashnikov ka hyrë brenda në një lokal dhe ka qelluar në drejtim të 47 vjeçarit, duke e lënë të vdekur në vend. Para se ta ekzekutonte, autori mësohet si është drejtuar viktimës duke I thënë: "A e di se na ke borxh?" Ndërsa I ka bërë thirrje klientëve të tjerë në lokal që të mos lëvizin për ndryshe do t'i vriste. Viktima mësohet se punonte në ndërmarrjen e ujësjellës kanalizime në qytetin Verior dhe ekzekutimi I tij dyshohet se ka ndodhur për motive akmarrje. Si pasojë një zinxhiri vrasjesh ndër vite në zonën e Shkodrës, prek tonajt janë vrarë edhe dy vëllezër. Të dyshuarit kryesor të ekzekutimit të 47 vjeçarit janë familja Ksolla nga Dukagjini, por nuk përjashtohet edhe ndonjë pjesë tjetër sepse familja e tij ka pasur dy hasmëri. Historia nisi në periudhën e komunizmit kur Pal Ksolla pas një debati në burg vrau Nikol Tonajn, vëllain e prek Tonajt. Në vitin 1996 familja e viktimës mori hak duke vrarë shtetasin Pal Ksolla. Ndërkohë janë ngritur dyshime se 47 vjeçari mund të jetë vrarë nga djemtë e Pal Ksollës. Gjithashtu rreth 10 vite më parë familja Tonaj u përfshi edhe në një konflikt tjetër me fisin Hasanaj për çështje votash. Pak kohë më vonë pas një debati verbal, familja Hasanaj vrau Zek Tonaj në një urë në Dukagjin. Ndërkohë nuk ka ende asnjë të arrestuar në lidhje me krimin e rënd që tronditi Shkodrën brëmin e së dielës. Ndërsa uniformat blu ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë kësaj ngjarje të rëndë.